Vrasja dy vëllezërve Asrit dhe Ibrahim Bilali mëngjesin e së shtunës në Shkodër u shoqërua me shkarkimin e drejtorit të policisë Vebi Bushati, i cili u zëvendësua me Niko Ibrahimaj. Me sa duket ndryshimet në rradhën e uniformave blu në Shkodër nuk do përfundojnë më aq. Pas ndryshimit drejtorit ikën dhe shefi i komisariatit Vasil Çela. Në vend të tij është emëruar Lorenz Meta. Ka qenë vetë ministri i Brendshëm Sandra Lesha, i cili tha se ndryshimet në policinë e Shkodrës vijojnë për të dhënë një impuls të ri punës dhe për të goditur përfundimisht krimin në Shkodër. Gjatë karrierës së tij në polici, Lorenz Meta ka qenë nëndrejtori policisë në Fier në 2012, ndërsa së fundmi punonte në sektorin e krimit ekonomik në drejtorinë e përgjithshme të policisë. Tre ditë më parë Shkodra u trondit nga vrasja dy vëllezërve Asrit dhe Ibrahim Bilali. Ata u ekzekutuan në një atentat para shtëpisë së tyre. Shkodra është kthyer në kryeqytetin e krimit nga qershori i vitit 2018 deri më sot. Ky qytet numëron 10 të vrarë në atentate dhe 2 të zhdukur.